Përshëndetje, mirëserë dhe sërish në kanalin tim. Video sot me do tjetë një video informative rreth një teme për të cilën më vinë shumë pyetje. Ju e dini tashmë që unë i kam bërë buzët, e kam thënë si në kanalin tim, ashtu në Instagramin tim, nuk ka asgjë për të fshehur. Më vinë pyetje vazhdimisht, atëherë vendosa të bëj një video të dedikuar sepse e kam vënë re që në përgjithësi informacioni në Shqip mungon. Kështu që mendoa ta sjell unë këtë video. Për ju që jeni kundra këtyre gjërave, ju lutem, nuk jeni të detyruar të bëni asgjë, vazhdoni jetën tuaj. Ka të tjerë pastaj që duan, edhe duan informacion. Atëherë, unë tashmë i bëj prej 3 vitesh. Pra i kam bërë 3 herë, një herë në vit, dhe bëj gjysëm shiringe, 0.5 ml, që është pothuajse e papërfillshme. Edhe një shiring është goxha natyrale, nuk duket pothuajse fare. Domethënë janë buzët e tua, por pak më mirë. Ndërkohë, këto versionet që shikojmë që janë shumë të egzageruara, ato kanë minimumi 3 shiringa e sipër. Kështu që mos keni frikë, sepse me gjysmë shiringe deri në një shiring nuk do të jetë as pak një ndryshim drastik dhe shumë njerëz mund edhe të mos e kuptojnë që ju i keni bërë buzët. Frikë jo, kujdes po. Si jeni? Frikë jo, kujdes po. Kjo është super e vërtet, sepse duhet të siguroheni që të shkoni tek një mjek i specializuar për këtë punë dhe jo në për salone bukurie apo dentista, lë dhe gjërash kemi të gjuar. Kështu që duhet siguroheni që të shkoni tek personi i duhur për të pasur një rezultat të sigurt dhe sa më të mirë. Kjo është një temë serioze edhe rini i bën shaka. Atëherë, si që po thoja, unë sot kam retouchin e përvitshëm. U bë një vit e pak muaj, 2 muaj në mos gaboj, që nga hera e fundit që i kam bërë, dhe tani do bëj një retouch mirëmbajtje, sepse kjo procedur është e përkohshme dhe jo e përjetshme, pra vjen një moment që asimilohet nga... Qa do të të retouch? Retouch që... Prekje. O zot, ky nuk më lën të jem serioze. Kjo është një temë serioze, Rini. Çe ken humor ti sot? Temë serioze që... Ti ke qenë nga mëngjesi deri tani që është ora 6:30 mbasdites në punë edhe që ka goxha energjik. Nuk e prisja këtë drekë ke ngrënë? Kam ngrënë një mini hamburger. Po pse që ke kaq energjik? Ke pirë ndonjë gjë? Jo. Shumë energjik je. Se dola shpejt nga trafiku, duke ha, duke ja miksu. Ishala edhe shkojmë shpejt, se në fakt jemi pak vonë tani, por besoj se Nissan nuk do ta ketë problem, sepse është shumë e mirë. Atëherë, do të shihemi bashk tek Nissan. Hello, Nisa, si je? Mirë se të gjithë. Jam e qikë vonë. Sorry, s'ka e gjë. Të vazhdoj? Po. Të flokë të mija kështu mos i vini re. Besoj se Nisën tashmë e njihni është shumë e famshme për trajtimet e saj të fytyrës medikale që kush i ka provuar e din se sa fantastike janë. Nisa, të lumë shënduar, sepse ti më kesh bëtuar edhe mua fytyrë. Dhe tani, Nisa ka futur edhe trajtimet estetike, si që mund t'jenë fillerat, botoxi dhe këto ndërhyrjet. Apo jo, Nisa? Po. Se është pak e turpshme, Nisa. Pikë së pari, dua të theksoj një gjë që e dëgjoj akoma rëndom në Shqipëri që buzët janë operacion plastik. Do me thënë, jo, buzët nuk janë operacion plastik, sepse asnjë nuk të pret, nuk të çan me thik, por është një ndërhyrje estetike e cila realizohet me injeksione.
Tani do t'alëm pak nisën të flasi se mjaft lomotita unë, edhe do të rikthehemi bashk. Punojmë me fillera shumë cilësor, në rastin ton ne kemi do përdorim të oksanën. Ka një kohë zgjatje një vit ose 12 muaj deri në 18 muaj. Sigurisht është produkti certifikuar. Dhe tani do vazhdojmë direkt me kremin pyrës. Okej. Ja, mbaruam, ishte një kohë, jo vetë që shkurtër, sepse me nisën kemi bërë domethënë muhabet dhe i kemi rregulluar domethënë ato gjërat që mund të ndiheni më së rehat për të mos u ngutur. Kjo është shumë e rëndësishme që dhe nisa të punoj me qetësi dhe të bëja atë që ju donit. Unë arrita të merja atë që doja, sinqerisht jam shumë e mrekulluar me rezultatin dhe kisha besim tek Nisa të lëshën duart, Nisa ke bërë një super punë, jam super kënaqur. Për momentin jam pak e ngurtësuar, sepse normalisht sa po kemi punuar, e dim që buza është një pjesë shumë delikate, pak të vritesh edhe të dhemb ose nxihet apo fryhet. Unë nxirje nuk kam, kjo njerëz është për t'u habitur, sepse unë nxijem si dreq, po deri tani nuk kam asnjë pikë nxirje. Por sigurisht janë ejtur edhe do bien, dhe më pas do duket rezultati dhe ma. Do duket shumë. Por që po ndihem super okej, gjatë procedurës dhimbja ishte minimale, për shkak se jam edhe para ciklit dhe jam pak më ndjeshme. Ishte thjesht një pickim, asgjë e padurueshme, asgjë, sepse dhe mpirë si bën të vetën. Ndërsa tani nuk kam më dhimbje, nuk më dhe mbas gjë thjesht i ndjej pak të ngurta kështu. Love it, Nisa të lëshin duar. Faleminderit. Tani, bashkë do të shihemi pas disa ditësh për t'ju bërë një update se si është procedura e shërimit, le të themi, deri në arritjen e rezultatit përfundimtar, edhe do t'ju përgjigjem pyetjeve më të shpeshta që ju mund të keni rreth lip fillersve, që ju mi keni bërë në për DM, por e disa pytje që edhe unë i kam pasur për para se ti bëja për herë të parë dhe që në Shqip nuk i gjeja, kështu që besoj se kjo video do jetë shumë e dobishme për ju. Kjo është dita e nesërme, më fani për këtë suratin tim gjithë shkëlqim, por kisha dalë edhe tani sa erdha në shtëpi dhe doja të filmoja rezultatin direkt ditën e nesërme, pra si që mund të shikoni, janë të entura. Ky nuk është rezultati final, prandaj nëse dikush është i trëmbur, jo, nuk është ky. Nëse dikush i pëlqen shumë, jo, nuk është ky rezultati me aq pak produkt sa bëra unë. Janë thjesht të entura, tani e dim që pas këtij procesi buzët enten. Entja do zgjasi diku tek 3-4 ditë. Por sot edhe nesër, pra dita e dytë dhe dita e tretë, do tjetë piku. Pra do tjetë ai momenti kur ju do t'i keni buzët më shumë të entura. Më pas, gradualisht, do fillojnë të bijen, deri sa të arrinë tek rezultati përfundimtar që do të dallohet diku tek 1-2 javë. Pas kësaj periudhe do t'jenë ato buzët përfundimtare. Kështu që siç mund ta shikoni, ndryshe nga herët e tjera, nuk jam nxirr. Është thjesht një pikë vogël këtu, por unë zakonisht bëhesha si dreq, edhe këtë gjë prisja, të nxihesha shumë dhe nuk më ikte nxirrja për një 2 javë të mira. Ishte shumë stresuese sepse gjithmonë duhet i mbuloje me buzëkuj, se nuk ishte as pak këndshëm të dilja ashtu, se të shpjegoje njerëzit se çka kam bërë. Nëse edhe jam shumë e gëzuar për faktin që këtë herë nuk u nxiva duart magjike të Nisës.
Dhe forma është ok, nuk është se janë entur në një formë të çrregull që mund të trembesh, ndonjëherë ndodh, por në shumicën e rasteve jo. Prandaj mos u nxitoni në këto ditët e para, prisni tamam kur të bie rezultati për të parë nëse ka nevojë për ndonjë korrigjim të vogël apo jo. Dhe do t'ju këshilloja që ta lini deri diku punën ku e shikoni që është mirë aty në studio dhe të ruani pak produkt për më pas, pasi ato janë çentur dhe më pas të shikoni nëse keni nevojë për një korrigjim të vogël, sepse ndonjëherë mund të entesh dhe ti kujton se e ke më të fryrë aty dhe nuk arrin ta kuptosh dhe mund të bësh ndonjë manover që nuk duhet. Pra duhet të prisni dhe të tregoni durim. Tjetër çfarë doja të thoja? Okej, atëherë unë tek pjesa e konturit kam ndier pak djegje mbrëm, po asgjë që nuk durohej. I kam lyer tani me vaj jojoba ose mund të përdorni edhe vaj kokosi. Është më mirë të përdorni një vaj në mendimin tim sesa një lip balm të thjesht nuk do arrit ta bëj atë hidratimin. Tamam, vaj do ju ambaj më të buta, më të ushqyra dhe do ju riparoj më shpejt, sigurisht. Kjo ishte, sot unë kur dola kam vendosur mask, shqyqyr jemi në një periudhë ku maska është normale dhe njerëzit nuk të shikojnë shtrëmbur, në mënyrë që të mos mi zinte dielli. Duhet bëni kujdes në qofse vendosni t'i bëni në këto ditët e nxehta, sepse nuk është mirë që ti djegi dielli, mund të acarohen më shumë, të skuqen, të irritohen, të entjen akoma më tepër dhe do jetë një situatë sikletshme dhe pakëndshme. Dhe gjithashtu do ishte mirë që një deri në dy javë të mos dilnit në plazh. Mendimi im. Okej. Dhe së fundmi për sot, ju shpjegoj se çfarë bëra unë. Tek pjesa e lartë kam bërë vetëm konturin. Dhe një asimetri të vogël që kisha këtu që e kisha shumë të vështirë për ta korrigjuar. Me sa duket, nëse asimetria është poshtë, është pak e vështirë sepse mund të prishi fizionomin tënde të buzës. Dhe ideja është që të ruajmë buzën tonë, por të jetë pak më e përmirësuar dhe jo ta tjetërsojmë. Kështu që nisa bëri një manover goxha të mirë mendoj unë sepse është eliminuar goxha. Nuk duket shumë. Ndërsa pjesën poshtë kam mbushur vetëm mesin, shumë pak cepat edhe më tepër mesin, sepse më pëlqen kjo pamja e rënë e buzës poshtë, dhe gjithashtu më pëlqen që buza poshtë jetë më e fryrë se buza sipër. Për këtë arsye, unë tek buza sipër zakonisht gjithmonë bëj vetëm kontur dhe nuk bëj mbushje tamam brenda. Okej. Kjo është për sot, do kthehem nesër ose pas nesër për të parë një rezultat më të përmirësuar dhe për t'ju përgjigjur pyetjeve më të shpeshta që ju keni rreth kësaj procedure. Dhe më pas rezultatin final do mund ta shikoni në videot e mia në vazhdim. Përshëndetje sërish. Kjo është dita e 4 dhe update-i i fundit për këtë video. Siç mund ta shikoni, entja ka rënë goxha, por do të vazhdoj të bjerë, pra nuk është rezultati përfundimtar. Unë tashmë i ndjej buzët më të buta, më të lirshme, jo më aq të ngurta sa në fillim, dhe mund të bëj lëvizjet normale, të ha, të pi, të flas, të qesh, sepse në fillim është pak e vështirë, jo për shkak të dhimbjes, po sepse i ndjen si të ngurta dhe nuk i lëviz. Por kjo kaloi që dje, që ishte dita e tretë, edhe sot gjithashtu situata vjen duke u përmirësuar derisa normalizohet. Atëherë, si që thash, unë tani do t'i përgjigjem disa nga pyetjeve më të shpeshta që marr rreth kësaj teme dhe që mendoj se është një informacion i cili ju duhet. Pyetja më shpesht është, a ka dhimbje? Atëherë, fillimisht aplikohet kremin pirës i cili e mbin gjithë sipërfaqen e lëkurës. Por, kjo nuk do të thotë që nuk do ndjesh fare asgjë, sepse
pirja është vetëm në sipërfaqe, kur shiringa futet brenda ti e ndjen pak si një pickim. Mund të jenë disa zona që mund të ndjesh pak më tepër, disa zona që nuk e ndjen fare, por që ndjen një pickim të vogël, asgjë e padurueshme dhe në atë moment që shiringa hiqet mbaron. Është njësoj si të heqesh një qime me piskatore. Kaq, domethënë. Pastaj varet edhe nga karakteristikat e personave, dikush është më i ndjeshëm, dikush jo, nëse jeni paracikli do jeni pak më të ndjeshëm, edhe kështu. Por durohet. Për sa kohë duket rezultati final? Pra, siç ju thash edhe në fillim të videos, rezultati final dallohet 1 deri në 2 javë, po e sigurt ta 2 javë. Pas 2 javësh ju do të keni rezultatin përfundimtar. Një tjetër pyetje është se sa zgjat. Tashmë dim që kjo është një procedurë e përkohshme dhe jo e përjetshme, që do të thotë që mbaron. Acidi hialuronik përthithet nga trupi dhe në këtë mënyrë humbet edhe volumi që kemi vendosur. Pastaj varet nga produkti i përdoru. Ka disa produkte që zgjasin 4 deri në 6 muaj, ka disa të tjerë që zgjasin 12 deri në 18 muaj. Varet nga produkti që përdorni, gjithashtu varet edhe nga karakteristikat tuaja individuale. Disa njerëz e asimilojnë më shpejt dhe disa njerëz e asimilojnë më avash. Një tjetër pyetje është a ka efekte anësore? Në qoftë se procedura është e bërë siç duhet dhe nga një profesionist, i vetmi efekt anësor që mund të keni është entja, nxirja në disa raste, jo gjithmonë, jo të gjithë nxihen, por edhe në qoftë se nxihesh, është normale, pra nuk duhet të trëmbeni, edhe pak djegje dhe diskomfort. Por të gjitha shumica e këtyre, domethënë kalojnë për 2-3 ditët e para. Një tjetër pyetje e shpesht është se çfarë ndodh nëse vendosim të mos i bëjmë më? Si që thash, kjo është një produkt i përkohshëm dhe jo i përjetëshëm, pra trupi e asimilon edhe gradualisht efekti ikën. Por nuk do të riktheheni asnjëherë në gjendjen e përparshme, gjithmonë do të jetë një gjendje pak më e përmirësuar, pra do t'i keni pak më plump, jo si që keni pasur. Dhe pyetja e fundit është se cili do të jetë trajtimi më pas në shtëpi. Sigurisht që është e domosdoshme që t'i hidratoni sa më shumë të jetë mundur me lip balm edhe vajra të ndryshëm. Kam preferuar vajrat pasi më janë dukur më hidratues dhe në këtë rast unë kam pasur vaj jojoba dhe kam përdorur atë, po mund të përdorni dhe vajrat të tjerë dhe vaj kokosit është shumë i mirë, vaj bajamësh mund të përdorni gjithashtu, janë goxha hidratues dhe ushqyes dhe do t'ju lehtësojë disi atë ndjesinë e diskomfortit. Tjetër gjë që mund të bëni është të vendosni akull për entjen dhe në rastet e nxirjeve, por unë nuk e kam bërë këtë dhe do t'i këshilloj që të kishit pak kujdes me akullin, sepse ndonjëherë ti nuk e ndjen dhe nuk e kontrollon dhe mund t'i shtypësh dhe të bësh kështu që produkti të lëvizi, sepse në ditët e para duhet keni pak më kujdes se mund të lëvizi produkti. Produkti duhet të rri aty ku e ka vendosur injektori, sepse është aty për një arsye. Prandaj për të evituar këtë gjë, unë nuk kam përdorur akull dhe kam qenë shumë mirë. Tjetër mund të jetë që të keni kujdes kur të dilni jashtë në diell, të vendosni një kapel ose një maskë në mënyrë që ditët e para mos t'ju azër dielli dhe mira do ishte të mos dilnit në plazh për një 2 javë, për mendimin tim. Okej, kjo ishte çdo gjë që unë kisha për të thënë rreth kësaj teme dhe besoj se kam thënë të gjitha dhe besoj se informacioni që ju kam dhënë është goxha i dobishëm. Në qoftë se keni ndonjë pyetje tjetër që nuk e gjetët në këtë video, ju lutem më kontaktoni në Instagramin tim @reganabeauty ose mund të kontaktoni direkt Nisën në Instagramin e saj @nisatherapy.al. Atëherë, po e mbyll këtu këtë video duke shpresuar që ka qenë i dobishëm për ata që janë të interesuar për këtë temë.
Kalofshi bukur, mirupafshim.